Shkëlqësia juaj, Presidenti i Republikës së Kosovës, Zotri Hashim Thaçi. I nderuar Kryeprokurori i Shtetit, Zotri Aleksandr Lumezi. I nderuar Ministri i Drejtësisë, Zotri Abelard Tahije. Shkëlqësia juaj, Ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Zotri Greg Delawi. I nderuar Kryesues i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Zotri Nehat Idrize. I nderuar Kryesues i Këshillit Prokurorial të Kosovës, Zotri Blerim Isufaj. I nderuar Kryesues i Gjykatës Supreme, Kryetari i Gjykatës Supreme të Kosovës, Zotri Enver Pece. I nderuar ish Kryeprokurori i Shtetit, Zotri Ismet Kaboshi. Të nderuar përfaqësues të institucioneve vendore dhe ndërkombëtare, zonja dhe zotrinj. Mirë se keni ardhur në ceremoninë e shënimit të javës së viktimave të krimit, e cila për vitin e 8 me radhë organizohet në patronatin e Kryeprokurorit të Shtetit. Java e viktimave të krimit fillon sot me këtë ceremoni qëndrore dhe do të vazhdoj me konferencën sot dhe nesër. Ndërsa, në ditët në vijim, do të vazhdoj në 6 regionet të Kosovës me tryezat e diskutimit me temat të ndryshme, ku në fokus janë viktimat e krimit dhe trajtimi i tyre si pas legislacionit vendor. Të nderuar të praneshëm, me lejoni të ftoj për një fjalë rasti, Kryeprokurorin e Shtetit, Zotri Aleksandr Lumezi, në patronatin e të cilit organizohet kjo javë. I nderuari Kryeprokuror, fjala është për ju. I nderuari Presidenti i Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj, Zotri Hashim Thaçi. I nderuari Kryesuesi i Këshillit Prokurorial të Kosovës, Zotri Isufi. I nderuari Ministri i Drejtësisë, Zotri Tahiri. I nderuari Kryetari i Gjykatës Supreme, Zotri Peci. I nderuari Kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Zotri Idrizi. I nderuari shkëlqësi ambasador, Zotri Greg Delawi, të nderuar ambasador të Zricës dhe të OSS, të nderuar kryeprokuror të institucioneve të drejtësisë dhe të nderuar përfaqësues nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zonja Gina dhe zonja Elizabeth, të cilët kanë ardhur këtu për javën e viktimave në Republikën e Kosovës, të nderuar të pranishëm. Me lejonit ju falemderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë ngjarje të rëndësishme për të drejtat e viktimave të krimit. Javë kjo që këtë vit shënon 8 vjetorin e saj me moton kompenzimi viktimave e drejt satisfakcion dhe hap drejt rehabilitimit. Me rastet e kësaj ngjarje, kam knasin që të shprej sërish angazhimin tim të plot në misionin e vazhdueshëm për funksionimin e shtetit ligjor dhe t'ju inkurajoj të gjithë juve për një mobilizim të mëtejshëm në punën tuaj për të mbrojtur të drejtat e viktimave të krimit. Fakti që sot këtë konferencë të organizuar nga Prokuroria e Shtetit është duke mbështetur Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, na jep të drejtë për të besuar se viktimat e krimit do të kem partner dhe mbështetës të fuqishëm. Prandaj me lejoni të falemderoj Ambasadën e Shteteve të Bashkuara. Gjithashtu dua të falemderoj edhe institucionet e drejtësisë të San Franciscos për mikpritjen dhe mundësinë që na dhanë për të njoftuar me eksperiencën e një vendi me traditë të gjatë në fushën e kompenzimit të viktimave. Kjo eksperiencë na ka frymzuar që në të ardhmen të avancojmë të drejtat të viktimave dhe programin për kompenzimin dhe rehabilitimin e tyre dhe për këtë jemi shumë falemderues. Kjo eksperiencë do të ndohet sot me ju edhe nga dy ekspertë të cilët kanë ardhur enkas nga San Francisco për të ndarë provojën e tyre me të gjithë ne në fushën e trajtimit të viktimave të krimit dhe për rëndësinë e vlerësimit të rrezikut në rastet e dhunës në familje. Duke ju referuar temës së kësaj dite, dua të përsëris se të drejtat e viktimave të krimit janë të drejtat e garantuara me kushtetutën dhe ligjet të Republikës së Kosovës, të cilat hynë në kuadrët të drejtave themelore dhe si të tillat duhet të mbrojtur edhe nga shteti. Si Kryeprokurori i Shtetit, dua të siguroj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që do të ndërmarrim të gjitha veprimet të nevojshme që viktimat e krimit të trajtohen me respekt dhe dinitet. Për këtë kemi krijuar infrastrukturën e nevojshme ligjore dhe humane, ashtu që viktimat e krimit të trajtohen sipas standardeve më të larta për të drejtat e njeriut. Roli prokurorëve
është thelpsor në sundimin e ligjit dhe administrimin e drejtësisë, duke dhënë kontribut për një drejtësi të barabartë dhe korekte, dhe njëkohësisht një drejtësi që mbron efektivisht të drejtat e qytetarëve që të jetojnë të qetë dhe të gëzojnë të gjitha të drejtat të papenguar nga askush. Kosova tashmë ka krijuar një legjislacion bashkohor dhe për dallim nga vendet të rajonit ne kemi siguruar të pasën ligjore për kompenzimin dhe të për rregullimin e çështës së kompenzimit të viktimave. Qeveria e Republikës së Kosovës ka një disa aktë ligjore të rëndësishme me të cilat është kompletuar dispozitivi i nevojshëm për kompenzimin e viktimave. Është mbruar Komisioni për kompenzimin e viktimave në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë, se dhe janë ndarë mjetet buxhetore dhe besoj se së shpejti do të kemi edhe rastet e para që do të përfitojnë sipas ligjit për kompenzimin e viktimave. Me plot të drejt, mund të them se viktimat e krimit nga dalë për sigurt për depërtojnë në sistemin e të drejtave të njeriut, po bëndë objekt primarit të drejtës vendore, si dhe përmarin trajtimin e dur nga institucionit përkatëse të Republikës e Kosovës. Duhet të përkëtoj se viktimat e krimit janë një kategori e cila duhet të ketë mbrojtje dhe përkraje të më nevojshme nga zyra për mbrojtjen dhe ndihmën e viktimave, e cila është duke treguar gatishmëri dhe përkushtim të nevojshëm për të lehtësuar paraqitjet e kërkesave për kompenzim, por edhe për të ndihmuar viktimat dhe përgatitur ata për të bërë një jetë normale në frymën e lirisë, paqes dhe mirëkuptimit. Kjo drejtësi dhe rimëkëmbje e viktimave të krimit në veçantë nga ana sistemit prokurial mund të arrihet vetëm nëse kemi një sistem më efikas, me procedim të lëndëve në një afat të arsyeshëm kohor, duke goditur grupet kriminale të cilat shfrytëzojnë shtresat e marginalizuara të shoqërisë dhe vështësitë e këtyre ekonomike dhe familjare. Në këtë drejtim, viktimat e krimit kërkojnë më shumë drejtësi nga sistemi gjyqësor, e në veçantë kërkojnë nga ju që të reagoni në mënyrë të shpejtë dhe të përshtatshme ndaj incidenteve të dhunës në familje, trafikimit me qenie njerëzore dhe skllavërisë moderne, dhe të mos dështoni në rastet kur viktimat kërkojnë urdhër mbrojtës sa herë që ata i nështrojnë dhunës kërcënimeve fizike apo psikologjike. Ata presin që bartësit e funksioneve gjyqësore dhe prokuroriale të tregojnë me shumë vendosmëri për të kryer obligimet të tyre kushtetuese dhe ligjore, kundër atyre që cënojnë të drejtat e njeriut si dhe vlerat tjera shoqërore të garantuara me ligjet e vendit tonë dhe të drejtën ndërkombëtare. Nga të gjithë ju, prokurorët të shtetit dhe mbrojtësit e viktimave, pres që me përkushtim të shërbeni viktimave të krimit, sa herë që ata dëmtohen nga krimi dhe trokasin në duart e prokurorisë. Gjithashtu, duhet të rritni komunikimin me viktimat e krimit, sepse ata mund të bëhen pjesë e rëndësishme e punës tuaj, duke u bërë dëshmitar të drejtësisë për të zbuluar dhe ndëshkuar krimin. Në këtë drejtim, prokurorët të shtetit duhet të sigurojnë qytetarët se pikrisht është ligji ajo forca që e bën të mundur lirin, është pikrisht ligji ai që e bën njeriu të ngrej kokën mbi jetesën e thjeshtë, të ketë të drejtë në pron dhe të investojë pa u trembur nga burokracia dhe korrupsioni. Të zhvillojnë pronën, biznisin dhe të gëzohen ekzistencës duke aspiruar më shumë. Ju prokurorët dhe mbrojtës të viktimave duhet të njoftoni viktimat e krimit, se ligji ju jep atyre sigurinë që ata nuk mund të kenë në mënyra tjera, dhe se ai i mbron nga krimi dhe i ndihmon në rehabilitimin dhe kompenzimin e tyre. Besimin e ligjin dhe detsin duhet të jetë lidhja që mban së bashku institucionet të drejtësisë dhe të dënuarit nga krimi. Të nderuar të pranishëm, është e vështirë të flitet për drejtësi dhe rehabilitimin e viktimave pa ndeshkimin e krimit. Prandaj, të gjithë ne duhet të angazhohemi më shumë në zbulimin e veprave penale dhe në ndeshkimin e keqbërësve si dhe në mbrojtjen e viktimave të krimit. Këto dy anë kanë të njëjtat vlera, sepse në një shoqëri demokratike, interesat të shtetit dhe të viktimave janë të lidhura ngushtë njëra me tjetrën. Mos zbulimi dhe mos ndeshkimi i autoreve të krimit sjell pasoja negative,
si për shtetin, ashtu edhe për viktimat e krimit. Në këto raste, fajtorët jo vetëm si shpejtojnë përgjegjësisë penale, por edhe ushtohet oreksi për të kryer vepra tjera penale. Dua ta përsëris se krimi i cili nuk ndeshkohet mundet edhe të përsëritet. E di që ju duhet kohë për të hetuar dhe gjykuar autorët e krimit, por kur mos harroni se kjo është kohë e gjatë për viktimat e krimit dhe gjithashtu mos harroni rrezikun që ndaj tyre mund të përsëritet krimi për shkak të procedurave dhe gjykimeve të stërgjatura. Këto raste duhet të trajtoni me prioritet, sepse vendosja shpejt dhe e drejt e parandalon krimin, kurse vendosja ngadalshme dhe gabuar e lejon vazhdimin e frikës dhe shpeshher përsëritjen e dhunës. Si përfundim dua të theksoj edhe një herë se mbrojtësit e të drejtave të viktimave nuk mund të se mbrojtja e të drejtave të viktimave nuk mund të arrijet nga një institucioni vetëm. Për në këtë mision duhet të kontribojnë të gjitha institucionet ligjzbatuese dhe me ndihmën e komunitetit ku jetojnë të ndihmojnë viktimat e krimit për të rindërtuar jetën e tyre. Dua t'ju siguroj se të gjithë prokurorët të shtetit do të ushtrojnë autoritetin e tyre për të respektuar të drejtat e viktimave, do të trajtojnë ato me dinitet dhe kujdes, si dhe do të angazhohen për realizimin e të drejtave të tyre, duke përfshirë edhe të drejtën e kompenzimit të dëmit dhe rehabilitimin e tyre me qëllim të menjanimit të pasojave të krimit. Dhe në fund, me lejoni të ndalë nga tema e ditës, që është dhënë në dispozicion, po dëshiroj t'ju them se organi akuzës dhe kryeprokurori i shtetit para disa ditëve janë goditur nga një i dënuar për korrupsion, e që janë duke mbështetur edhe nga disa grupe të interesit, të cilat shpeshherë flasin në emër të drejtësisë e në të vërtet dëshirojnë të shohin të dështuar në veçanti sistemin prokurial të Kosovës, duke imagjinuar dhe shpifur situatat të pavërteta. Ju siguroj që unë kur nuk do të lejoj të denigrohet institucioni prokurorit të shtetit, e as punda ime me akuza të fabrikuara dhe të sajuara, e as kur nuk do të zbrapsem nga friksime apo kërcënimet për shkatrimin tim. Unë besoj në fuqinë e drejtësisë dhe me këtë besim deri në fund do të ushtroj detyren time ashtu si e lejon kushtetuta dhe ligji i vendit tonë, dhe gjithnjë do të kërkoj që problemet juridike të zgjedhen nëpërmjet rrugës juridike e jo nëpërmjet kauzi hulumtimeve me qëllime të ulta nga personat e dënuar për korrupsion. Ju faleminderit për vëmendje, ju dëshiroj punë të mbarë. Faleminderit kryeprokuror. Të nderuar të pranishëm, me pjesëmarrjen e tij në këtë ceremoni na nderon edhe presidenti i Republikës së Kosovës zotri Hashim Thaçi. Andaj e ftojmë shkëlqësinë e tij presidentin për një fjalë rasti. Faleminderit shumë. Të nderuari kryeprokuror i shtetit zoti Lumezi, i nderuar ministri i drejtësisë zoti Tahiri, i nderuar ambasador i Shtetit të Bashkuar të Amerikës zoti Delavi, i nderuar zoti Peci, Idrizi, Jusufi, ambasador Bratu, ambasador i Zvicrës, të nderuar të gjithë të pranishëm drejtori i policisë Kosovës, të nderuar të gjithë të pranishëm zonja dhe zotrinj. Që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës përmes deklaratës së pavarësisë, kushtetutës dhe legislacionit prekatës që është nxjerrë më pas, Republika Kosovës ka shprehur zotimin dhe përkushtimin për krijimin e shtetit të qytetarëve të barabartë, i cili do të garantojë të drejtat të secilit qytetar, liritë qytetare dhe barazinë e të gjithë qytetarëve para ligjit. Në këtë drejtim, Republika Kosovës, në kuadër të legislacionit të vetë, ka miratuar dispozitat ligjore mjaftë avancuara që promovojnë dhe mbrojnë edhe të drejtat e viktimave të krimit.
Në këtë drejtim, duhet cekur ligjin për kompenzimin e viktimave të krimit dhe krijimin e mekanizmave përkatës që janë të nevojshëm për zbatimin e këtij ligji. Sot, kur po shënojmë javën për të drejtat e viktimave të krimit, jemi mbledhur këtu të tregojmë për kushtimin tonë për mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të viktimave të krimit. Për kushtimi ynë në mbrojtjen, promovimin dhe avancimin e të drejtave të viktimave të krimit nuk është vetëm gjatë kësaj jave apo ndonjë jave të caktuar, por duhet të jetë i përditshëm, i përhershëm. Zonja dhe zotrinë, qytetarët e Republikës së Kosovës me të drejtë presin nga mekanizmat institucional që të realizojnë të drejtat e tyre. Institucionet e Republikës së Kosovës janë dhe duhet të jenë të vendosura në krijimin e kushteve dhe mundësive që garantojnë mbrojtje dhe ndihmë për viktimat e krimit, si dhe mbështetje në realizimin e të drejtave të tyre. Në rrjedh të synimeve dhe obligimeve të mia kushtetuese dhe ligjore si President i Republikës së Kosovës, shfrytëzoj rastin që të ftoj gjithë autoritetet kompetente që ka shi obligimeve kushtetuese dhe ligjore të sigurojnë që viktimat e krimit të trajtohen me dinjitet dhe profesionalizëm. Njëkohësisht, ftoj që gjitha institucionet relevante të bëjnë edhe më shumë që të informojnë të gjithë qytetarët për të drejtën e tyre në kompensim. Të nderuar të pranishëm, zotohemi se do të vazhdojmë angazhimin që Republika Kosovës ti promovoj, mbroj dhe avancoj të drejtët e njeriut në përgjithësi dhe në këtë drejtim dhe të drejtat e viktimeve të krimit. Ky angazhim do të vazhdoj të bëhet duke ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për garantimin e funksionimit kushtetues të institucioneve. Sot është nasi për mua të flasë para jush për përkushtimin ton në garantimin e të drejta për këtë kategoritë e qytetarëve që një moment të jetës e tyre i ka rastis fati që të jeni viktimat të krimit. Uroj që në shtetin ton të këtë gjithë një më pak viktimat të krimit dhe për këtë do të angazhohemi të gjithë së bashku. Ju priv të mbara dhe sukses. Ju falendeshëm. Faleminderit shkëlqësia juaj, President. Ministria e Drejtësisë është përkruase e Komisionit për kompenzimin e viktimave të krimit dhe është bartëse në hartimin e politikave legislative për trajtimin e tyre. Andaj, ftoj Ministrin e Drejtësisë Zotin Abelard Tahiri për një fjalë raste. I nderuari President i Republikës së Kosovës, Zoti Hashim Thaçi, i nderuari Kryepërkryeri i Shtetit, Zoti Lumezi, i nderuar ambasadori i Shtetit të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Zoti Dellavi, të nderuar të pranishëm. Duke shënuar javën për të drejtat e viktimave të krimit, po dëshmojmë përkushtimin tonë shtetëror për të dalë në përkraje të viktimave të krimit një kategorie veçanërisht e cënueshme e shoqërisë tonë kosovare. Në trajtimin e viktimave të krimit dhe solidarizimin e shtetit tonë dhe institucioneve tona në secilin viktim, më së miri pasqyrojnë cilësinë e sistemit tonë të drejtësisë dhe përbëjnë vlerat themelore të një shoqërie demokratike. Është jetike, jo vetëm që të luftojmë dhe të parandalojmë krimin, por të ofrojmë përkraje dhe mbrojtje të gjithë personave që bien viktime krimit në Republikën e Kosovës. Në dekadën e fundit, institucionet e Republikës sonë i kanë dhënë prioritet të veçantë mbështetjes e viktimave të krimit dhe kanë ndërmarrë masa për mbushjen e nevojave të tyre. Për mua si ministri i drejtësisë, trajtimi adekuat i kësaj kategorie të cënueshme të shoqërisë sonë reflekton integritetin moral të shoqërisë sonë dhe do të jetë prioritet kyç i punësime. Për këtë zotohem sot para jush. Para se gjithash, viktimat e krimit do të gëzojnë trajtim të veçantë dhe të respektueshëm, të mbrohen nga të akuzuarit apo të dyshuarit,
të ofrohet mbështetje fizike dhe psikologjike dhe të gjitha forma tjera të domosdoshme, të kenë shanset e plot në drejtësi dhe të kenë të drejtën e kompenzimit. Në kuadër të përpjekjeve tona për avancimin dhe forcimin e sundimit të së drejtës, jemi të përkushtuar në realizimin e të drejtave të viktimave të krimit. Së fundi, në përputhje me legislacionin e fuqi, e kemi lansuar programin e kompenzimit të viktimave të krimit, i cili mundëson kompenzim financiar të viktimave të krimit të dhunshëm për dëmtimet të caktuara që kanë rezultuar nga vepra penale. Program ky financuar nga buxhenti i Republikës së Kosovës, pra nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë. Si Ministri i Drejtësisë, kam kënaqësinë që ju njoftoj se në muajin shtator, Komisioni për kompenzim të viktimave të krimit ka trajtuar kërkesën e parë për kompenzim dhe e njëjta është aprovuar konform kushteve të plotësuara sipas dispozitave ligjore në fuqi. Do të vazhdojmë të kontribuojmë në konsolidimin e kushteve politike, juridike dhe sociale të domosdoshme për të mundësuar drejtësi për viktimat e krimit në Republikën e Kosovës. Gjithashtu, do të intensifikojmë autoritetet për sensibilizimin e viktimave të krimit për të drejtat e tyre mbi kushtet ligjore, të fitimit të së drejtës në kompenzim, për rehabilitim, reintegrim dhe resocializimin e tyre në shoqërinë tonë. Ju siguroj se, në bashkëpunim të ngushtë me të gjithë aktorët relevant, ndërkombëtar dhe partnerët tonë vendor dhe ndërkombëtar, do të vazhdojmë të ndërmarrim masa afirmative dhe praktikat për të siguruar nivel adekuat për mbrojtjen e të drejtave të viktimave në mbar Kosovën dhe për vetëdijen e shoqërisë tonë me rëndësi për përkrahjen e viktimave të krimit. Duke përshëndetur punimet e kësaj konference, ju siguroj se rekomandimet e dala nga diskutimet në kuadër të kësaj ngjarje vetore do t'i trajtojmë dhe do t'i adresojmë me seriozitet të lartë institucional. Edhe njëherë, ju falenderoj për vëmendjen. Faleminderit. Faleminderit, ministër. Kontribut të madh në avancimin e të drejtave të viktimave të krimit në Kosovë ka dhënë edhe stafi ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë dhe ambasadori Della Uy personalisht, për çka ne jemi mirënjohës. Andaj ftojmë ambasadorin Della Uy për një fjalë rasti. Mirë mëngjesit të gjithëve. Faleminderit, zotër prokuror për organizim, president, ministër, lider të sektorës sundimit ligjër, kolegë, diplomat, është natësi që jam këtu për këtë ngjarje të rëndësishme. Jam jashtëzakonisht krenar që ambasada amerikane e kam mbështetur fuqishëm këtë javë që është nga fillimi i saj para 8 viteve. Çdo vit që kam mbajtur fjalim, kam pas kënaqësinë që ta nënvizoj përparimin e madh që Kosova ka arritur për të drejtat e viktimave të krimit, si gjithmonë duhet të punohet edhe më shumë. Për gjatë viteve të shkuara, Kosova ka shfaqur përkushtimin e saj të vazhdueshëm dhe të qëndrueshëm për trajtimin e viktimave të krimit. Më inkurajon faktin që Kosova vazhdon të ndërtoj një zyrë të fort të mbrojtjes e viktimave duke mbushur atë me profesionist dhe duke usiguruar atyre mjetet dhe shkatësit e duhura për të ndihmu atyre që kërkojnë ndihmë. Këta mbrojtës janë burim i mbështetjes zhvillimit tepësor që ju ndihmojnë viktimave të shumë krimeve, qofshin ata të dhunës familje, të trafikimit, të dhunimit, për të manëvru në për sisteme ndërlikuar dhe shpesh frustruos të drejtësisë. Kjo mbështetje shpesh është pjesë përbërse e rimëkëbjes së suksesshme të viktimës. Kosova gjithashtu është bërë prise në rajon me miratimin e ligjit për kompenzimin e viktimave, themelimin e bordit drejtues dhe si që e dëgjuat, këtë vit madje ka siguruar fondin domosdoshëm për të filluar pagesën e kompenzimit. Së vonë komisioni është taku për herë të parë për shqyrtimin e një aplikacioni dhe së fundi mori vendim për të kompenzuar një familje të dëmtuar. Shumë kolegë nga vendet tjerë në rajon na kanë kontaktuar duke kërkuar këshilla dhe ekspertizën tonë për zbatimin e ligjeve të ngjashme dhe programe për këshillim në vendet e tyre. Këtë vit në zyra prokurorit, po ashtu ka ndërmarrë hapa të rëndësishme për caktimin e prokurorëve specializuar për trajtimin e rasteve të dhunës familje. Ky vendim tregon sa e ndërlikueshme është marrëdhënia që krijohet në këto raste, por edhe sa janë të përhapura.
Ne, dhe në shëbab vajdojmë që të përpëllitemi me këtë problem. Dhe presidenti jon, kove të fundi e ka shpallur të torin si mojnë për ngritjen e vendisimit vedjes rëdhunës familje. Në fjanë në tia e ka thënë se një në katërga ka vojtur nga dhuna fizike nga partneri afërm dhe se dhuna në familje shkaktari numër një i lëndime fizike të grave. Këtë e në statistika të rëndice. Ne ndashur shumë vite për të kuptuar dhe për të fillu që ta trajtojmë këtë problem në vendin tonë dhe shpesoj se shkëmbimi disa përvoja dhe i mjetëve që ne kemi su rrugës e si për do t'i ndihme i Kosovës gjatë balafacimet me këtë sfidë. Kemi qenë krenarë që i kemi mbështet institucionet e Kosovës dhe programe qysh për nga pringjizjes e tyre do vazhdojmë që ta bëjmë këtë. Nga njerë për parimi ka qenë sfidus dhe do të nevojitet mbështetja vazhdojshme qeverisë e Kosovës dhe institucionet sundimit ligjit për të ecur për para. Pra ndaj shpresoj se çdo gjyqtar dhe prokuror do të merë seriosisht përgjegjësinë vetligjore ndaj viktimave. Duke u siguruar se shkelësit i paguin dëmin në këtë fond të kompenzimeve, edhe pse nuk duket si gjë e madhe, por me gjitha në mbështetje financiare që përfundimisht mund të jepet viktima, mund të bëj dallimin në mes të mundësisë për të rifillu jetën dhe ndjenjes se janë braktis nga shoqënia dhe janë viktimizu për së dyti. Këtë javë të gjithë ne i nderojmë viktimat e krimit dhe të gjithë ata duke përfshirë dhe shumë për jush që përkushtojnë jetën për t'ju ndihmu atyne. Në veçanti kolektemi nga San Francisco, juroj mirë se ardhje që janë këto për të diskutu me ju gjatë këtyre dy ditëve dhe të ndajnë përvojat e tyre të kuptojnë se nuk arrije drejtësia nëse nuk ka drejtësi për viktimat e krimit. Edhe faleminderit shumë. Faleminderit, ambasador. Të nderuar të pranishëm, kemi nderin të ftojmë për një fjalë rasti kryetaren e Gjykatës Supreme, zotrin Enver Peci. I nderuar president i vendit, zoti Hashim Thaçi, i nderuar kryeprokuror Lumezi, ministri i drejtësisë Tahiri, kryesues i këshillit gjyqësor, këshillit prokurorial, zoti ambasador Delavi, ambasador prezent, nderuar praneshëm zonja dhe zotrinë. Shumë o tha për këtë temë të sotit, unë do të përpjekim me disa fjalë që mos përsëris ndoshta edhe ata që ka u tha deri tash. Unë fillimisht e falenderoj kryeprokurorin e shtetit për ftesën dhe i vëroj një aktivitet të mbarë gjatë këtyre dy ditëve. Konsideroj se për një luftë efikase kundër kriminalitetit, përveç dënimit të kryesit, është e domosdoshme që edhe viktimës t'i ofrohet ndihma adekuate juridike, satisfakcion moral, si dhe kompensim adekuat material. Trajtimi dhe mbrojtja viktimave të krimit është pjesë më e rëndësishme procedurës penale. Për kundër sfidave, gjyqësori vendor tani është duke u marrë me rastet më të rënda të kriminalitetit, e në këtë drejtim ka nevoj për rritje të efikasitetit në mënyrë që në rend por të imbrojmë të drejtat e qytetarve dhe palve në procedur e me këtë të rritet besimi ndaj gjyqësorit. Viktime e krimit në aspektin juridik në nënkupton persona cilët individualisht apo në mënyrë kolektive kanë pësuar lëndime, duke përfshi këtu edhe lëndimet fizike, apo mentale, pësimet emocionale, humbjet ekonomike, apo këtësimin substancial të të drejtave të tyre themelor. Në përmjet kryrjes e veprimeve, apo mos veprimeve të cilat paraqesin shkeljet e ligjeve penale në fuqi në kuadër të shteteve anëtare, po ashtu edhe kuadër të shtetit tonë, duke përfshi edhe ligjet të cilat ndikojnë në këshpërdorimin e pushtetit. I gjithë legislacioni vendor, por dhe ndërkombëtar, janë të orientuar në drejtim të forcimit drejtave të viktimave në rend të por me qëllim të nxitjes së tij për bashkëpunim dhe pjesëmarrje aktive në vërtetimin e veprës penale, dhe në këtë mënyrë sa më gjerë dhe efektive në mbrojtjen e të drejtave dhe interesave të tij. Trajtimi viktimës së krimit, në veçanti
është çështje mbrojtjes juridike dhe është një prej problemeve ndoshta më të mëdha të sistemit penal në përgjithësi. Me rastin e ndërmarrjes së masave me qëllim të sigurimit të mbrojtjes së nevojshme juridike, duhet të merren konsiderohet nevojat specifike dhe pozita delikate e viktimës si rezultat i veprës së kryer penal. Gjithashtu duhet pranohet se humbjet e viktimës mund të jenë të shumta dhe të natyrave të ndryshme. Dëmtimet fizike, vujtjet shpirtërore, humbja të afërme dhe humbja në aspektin financiar. Po ashtu, autoritetet kompetente që merren me trajtimin e viktimave duhet të kenë parasysh dispozitat përkatëse ligjore lidhur me drejtat që u takojnë. Nderuar të pranishëm, Republika e Kosovës ka avancuar me legjislacionin dhe viktimave ju ka kushtuar një rëndësi të veçantë. Tani përpjekjet janë që në vazhdimësi përmes institucioneve të zbatimit të ligjit, ky legjislacion të implementohet në praktikë. Ka nevojë për ngritjen e efikasitetit dhe profesionalizmit të zyrtarëve të zbatimit të ligjit dhe konsideroj se deri tani në fokus kanë qenë viktimat e dhunës familje, pastaj dhunës seksuale që ndërlidhen me veprën penale trafikimin me qenie, por konsideroj se secila viktimë varësisht prej veprës së kryer penale nevojitet trajtimi kujdesshëm dhe respektim në përpikrit e drejtave të tyre ligjore. Gjykata Supreme e Kosovës në kuadër të kompetencave ligjore që ka, do të ndihmoj së pari në unifikimin e praktikës gjyqësore me mendime dhe qëndrime parimore, në këtë drejtim mendimin e ambasadës SBA-s në Prishtinë është duke u përpiluar një manual për politikën dëshkimore për gjyqtarë në caktimin e dënimit, e cila do të jetë unik për veprat e ngjashme penale. Ndërsa komponent e veçantë, ashtu siç edhe u cek shumë e rëndësishme, është duke u zhvilluar edhe përmes Komisionit për kompenzimin e viktimave, aktivitet i cili është edhe temë këtij takimi edhe kësaj trueze që do të vazhdohet në të ardhmen, edhe unë përshpesoj që do të begatohet edhe do të avancohet edhe me tutje drejtat e viktimave. Ju faleminderit shumë.